Good evening, everyone. And I would like to greet our students, juniors and seniors, first of all, because I don't get to see a lot of you because you take classes in the evening. So hello, everybody. Long time no see you. Thank you for joining us today in a very interesting discussion. And we scheduled this discussion in the evening because we wanted to have you here to have a meaningful discussion, because you are students who are taking the advanced courses already in public policy and law and other courses, and to really have a discussion with the panelists of the, on these amendments that we'll have, the proposed amendments of the Constitution. I wanted to give you just a little review of how did you get here to this commission's work and everything. You remember a while back that we had the ruling by the Constitutional Court in Kosovo that came to the conclusion that the election of the president, Mr. Beheta Soli, was unconstitutional. And as a result, we had a political agreement between three political parties, from PDK, LDK, and AKR, that there should be some amendments to the Constitution to avoid future problems as we had with this election of the president. Because the ruling, if you read it carefully, it makes it very difficult to elect the president in those conditions by the parliament. So the political leaders recognized that, and they agreed to form a commission that will be working on these amendments. And tonight we have invited members of this commission. The commission is headed by Professor Dr. Arsim Bayrami, who is a professor at the University of Pristina and also a member of parliament. We also have here Susana Novo-Berdaliu, who is a member of parliament from AKR, and our own lecturer, Yosa Osmani, who is also a member of parliament representing LDK. And they will all offer their views and the changes that they have proposed to the amendments that have been proposed to the Constitution. And I would like to keep it brief, and I will also ask you guys to take notes, because we don't have any handout for these amendments. Because I would like to hear your views, and I'm sure the members of the Commission would like to hear your views on these amendments and have a discussion about them. The reason why we are here tonight, because the Commission has been really having this kind of discussion with the public about these amendments. I think just recently they had a discussion at the University of Pristina and the citizens of Kosovo around Kosovo to see what the citizens are thinking about these amendments and to get their feedback. And they have honored us today because I also think that the AUK students can give a lot of feedback on these amendments, and I'm looking forward to a great discussion with you. So again, we will start with Professor Arsim Bayrami, who will offer to us these amendments to the Constitution. And we'll continue with Ms. Novo-Berdaliu afterwards, and then Yosa Osmani to my left here. Yosa? Okay, good. Professor? I will speak in Albanian. Sorry. Ata ju përshëndes gjithëve, do të klasë gjuhën Shqipe, isha e lutë se këtë regulloni për këthimin. Fillim e shpirojnë që të falendroj Universitetin Amerikan për ftesën, që në përfundim të këtij debati publik kemi rastin që edhe me ju të debatojmë këtë temë shumë të rëndësishme, me cilën tani po merr Parlamenti i Kosovës, po dëtoj edhe shoqëria kosovare. E unë do të tregoj pak çfarë është kjo reformë kushtetuese, shkak se do të hapësirë edhe për dy kolegët e mia që ato të plotësojnë informatën fillestare. Por ne do të mundohem të jem më të shkurt, sepse zakonisht profesorët nuk dinë me folë shkurt, apo flasin gjatë. Në mënyrë që më tepër të lajmë hapësirë për pyetjet e juaja, komentet, propozimet, që do t'i marrim me respekt, sepse ky është debati i fundit me studentë, ne kemi pas një varg debatës me universitetin publik, me qytetarë, dhe praktikisht ne nesër mbyllim debatin një mujor me qytetarët e Kosovës. Atëherë, fillimisht lejoni të theksoj se pse po bëhen këto ndryshime kushtetuese. Ju e dini që kushtetuta është një akt dinamik, një akt që përcjell zhvillimet politike. Edhe në shoqëritë e tranzicionit, ndryshimet kushtetuese janë një proces i rëndësishëm, sepse këto janë demokraci fragjile, janë shtete fragjile dhe derisa të konsolidojnë demokracinë, duhet kalojnë një periudhë dhe lejohet që ato të bëjnë ndryshime për të gjetë identitetin më të mirë të qeverisjes. Praktikisht, ju një të me siguri keni mësuar edhe nga profesorët tuaj edhe nga lëndët që keni këtu për sistemet e qeverisjes. Edhe dhe sot në botë ka disa sisteme konkurente të qeverisjes. Kemi sisteme presidenciale, të pasërta presidenciale, kemi sisteme të përzira të qeverisjes, gjysëm presidenciale, parlamentare presidenciale, edhe kemi një varë të sisteme parlamentare.
Në teritorin e ish Jugoslavis, kryesisht dominojnë modelet parlamentare, po të gjitha shtetet e reja që janë kriju, Kroacia, Slovenia, Macedonia, Malizi, Shqipria dhe Kosova, më të i për janë regjime parlamentare. Dhe që është edhe normali, kanë dalë nga sistemet e diktaturës komuniste dhe në fazën e parë, këto shtetet dëshirojnë të konsolidojnë demokracinë. Edhe demokracia konsolidohet më mirë me parlamentarizm. Për shkak se sistemet gjysmë presidenciale apo presidenciale janë forma më të avancuara të demokracisë dhe nuk janë shumë funksionale për shtetet në fillim, në traditat e para. Unë e quaj një fjali sepse ligjëroj të drejtën kushtetuese, por edhe parlamentarizmi në universitet publik, se një shtet duhet t'i kryjë atë smundjet e femërisë në demokraci, por me mujtë me konsoliduhe demokracinë dhe parlamentarizmi. Ne, disa prej neve, kemi qenë edhe autor të kushtetutës, ma dhe edhe autor të deklaratës e pavarësis, dhe kemi një përvoj të gjatë, personalisht në kam shkru 5 kushtetutat, dhe kam shkru gjitha kushtetutat në 20 vitet e fundit. Shkrimi kushtetutave nuk është vej për shkencore, nuk është zbulim akademik, po më dhe i për shkasi e shkrimi të gjatë. Të shkrujt e kësoj që kushtetuta e Republikës Kosovës që është fuqi, ka qenë edhe një kushtetut e kompromiseve politike, ka qenë edhe pjesë e negociatave që ne kemi zhvilluar në prag të pregaditjes së aktit të pavarësisë, dhe gjithë e dini se ajo është artur mbi bazën e një planit të presidentit Atisari, mbi cilën bazë politike ne edhe kemi deklaru pavarësinë, si një akt madhor, dhe kjo kushtetut ka kryu një mision sepse ka hapë rrugën e shtetë krijimit, ka hapë rrugën e implementimit të pavarësisë. Mirë po kjo kushtetut ka treguar disa zgjidhje që nuk i qëndruan kohës, ka treguar se modeli një presidenti të zgjedhur nga parlamenti, një presidenti konsensual në një vend ku tradita e konsensusit nuk është zhvilluar është problematike, dhe vetëm t'i rikujtoj edhe pse shumica e tërmosës së re që nga periudha pas lutës ne 4 herë kemi votu për president. 2 herë kemi zgjedhur presidentin dr. Ibrahim Rugova për president, dy herë kemi zgjedhur profesor Fatmir Sidiun për president, dhe herën e punit kemi zgjedhur Benzet Pacollën dhe aktualisht presidentin Zonin Antipete Jajar. Vetëm kjo kuptoj se gjithmonë ka qenë kritike dhe problematike zgjedhja e presidentit, sepse me kushtetutën tonë kërkohet 2/3 e votave zgjedhja e presidentit dhe asnjëherë kjo s'ka funksionuar dhe gjithmonë me priasim të rastit fundit. Gjithmonë presidenti do zgjedhë në rrethin e tretë, në të gjitha këto raste që përmena, në rrethin e tretë dhe gjithmonë pasi që arrit një marrëveshje politike se kush do të jetë kryeministër. Do të thotë është bërë një balancë dhe zgjedhja e presidentit është kujsuar me koalicionin e qeveritar dhe në start ne kemi pas një president pak a shumë të delegitimum pikpamje të kapacitetit të vendimarrjes sepse ai nuk ka ardhur nga legitimiteti demokratik i drejtë për drejtë, por ka ardhur kryesisht nga një marrëveshje politike. Por një veçantë, siç e tha edhe Gjiri Gjyrje, një veçantë kanë qenë këto krizat e vitit fundit, krizat e largimit të dy presidentëve për shkelje të kushtetutës, të natyrave të ndryshme, sepse në rastin e parë kemi pas shkelje të kushtetutës nga vetë presidenti, kurse në rastin e dytë kemi pas procedim kushtetutës apo shkelje të kushtetutës nga parlamenti, i cili ka votu një jo kushtetutëse dhe zgjedhjen e presidentit, ishin arsye që liderët tanë kryesorë, Zoti Thasi, Zoti Isa Mustafaj dhe Zoti Pacolli, të gjejnë një zgjidhje 5/12. Kur vendi ndodhi në prag zgjedhjeve të reja, një krize të re politike, arriti një marrëveshje që mund ta quajmë edhe marrëveshje gentlemane, që të ndroi kushtetuta, të kemi një presidente të zgjedhur në mënyrë konsensuale dhe të formohet një komision që ta ndryshoj kushtetutën në mënyrë që të hapet rruga për zgjedhjen e drejtpërdrejt presidentit. Dhe si që dini në basa i marveshe ne votuam jo në rrethin e tretë, por në rrethin e parë presidentin aktuale, zonë në Antipete Jajaga, dhe një kusisht autorizum komisionin kushtetus, që dhe në mune i kryusaj, që mbreda 6-9 mujtë të ndryshoj kushtetutën, të pregadit ligjet e reja, që Kosova të shkoj për herë parë në zgjedhjet drejtë për drejtë presidentit. Dhe ne jemi në mujtë në gjashtë, jemi në përfundim të fazës tretë, të procesit, përfundimit e debatëve publike, dhe kemi pregatit një paku të amandamente në kushtetuese, si duke do t'jenë apër 10 amandamente, me cila do të ndryshojmë kaptinën për presidentin, prej 1985 dhe 1992, por njëkohësisht jemi duke punu edhe një ligj organik,
leasing president, direct project president, dhe profesor Eqa Vjosa Osmani, është duke ullhejsh këtë proces, pra për herë të parë duke kemi një ligje elektoral që do të përcaktoj bazën për zgjedhjen drejt për drejtë presidentit. Cilat janë përparësit e një presidentit të zgjedhur nga populli? Ne mendojmë se janë tri përparësit kryesore, dhe tani më kjo është e kryer, sepse partit politike definitivisht janë pajtuar që presidentit të zgjedhur drejt për drejtë. E para, një president i zgjedhur nga populli do të marrë mandat nga populli, do të shërbejë edhe popullit, jo partive politike, jo konjunkturave politike, dhe legitimiteti tij duke shumë ma i fuqishëm, se sa kur vjen nga një marveshje politike me disë forcave politike në parlament, sepse ne po shpusim lidhen me disë, paka shumë me disë presidentit dhe parlamentit, sepse parlamenti nuk mund të shkakoj presidentin, presidentin nuk i e plogari për punën e vetë parlamentit. Elementi dytë është që presidentit do të shërbej si element kohesiv, neutral, pikpame të partive politike, dhe do të evitoj krizat politike që janë tipike për vend, pra është më tej për të kujdesët që vendit të funksionoj me kapacitetet pjota kushtet të kësa. Dhe elementi tret, është që presidentit do të mundësaj dhe tranzicionën demokratika, apo atë e në që quajmë rotacion apo alternim pushtetit, përshka se ka një rol kushtetus, a i e në mandatarin për kryeministër, a i po në konvokimin e sondës, ka një rol që funësoj një kalim të qetë të pushtetit. Janë disa amendamente, ne u morën vesh me kolegët që të ndojnë pak, nuk do plasë për të gjitha, janë disa amendamente që janë njësi, janë disa pyetje që i kemi shtru para qytetarëve, para studentëve, nga pyetja elementare se kush mund të jetë presidentë. Pyetja e dytë që ne jemi marrë vesh, kush ka të drejtë të nominoj dikën për president. Si do të votohet presidenti, si do të votohet në rrethën e parë, si do të votohet në rrethën e dytë. Si do të betohet një president, para ku do të betohet, qëfar betimi do t'jep ajë, si do të largohet nga detyra një president. Kemi instalu një loj impeachment të modelit kosovar, jo të modelit amerikan, sepse demokracia amerikana është ideale, por është e vështirë për ta ndërtuar në Kosovë, pra si të shkarkohet një president dhe pyetja fundit që kemi vendosë, pra si të zanënsohet një president i shkarkuar, një president që ka vdekjë në tyra, apo një president që ka dhënë dorëheqje, kemi ndërtuar opcionet të ndryshme, cilat i kemi prezentu në opinion, kemi marrë opinion e shumë njëllat të qytetarëve të Republikës Kosovës, tani kemi edhe një muj ku do të marrëm edhe opinionet e partive politike, dhe në fund të vitit jemi të gatshëm që ta dorëzojmë në parlament paktën e ndryshime kushtetuese dhe ligjin elektoral në mënyrë që pastaj parlamenti të miratojë dhe sipas një marrëveshje që kemi brenda parlamentit në vjeshtën e vitit të ardhshëm për herë të parë qytetarët e Kosovës do ta zgjedhin presidentin drejt për drejtë nga populli. Dhe shëroj të edhe dy teza të diskutojmë dhe pastaj të ndalem. Është teza se mos po e krijojmë një sistem hibrid kushtetues. Mos po bëjmë një përzirje jo funksionale të elementeve parlamentare dhe presidenciale. Të ndëruar student, nëse keni letu Kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe nëse me vëmendje keni letu pjesën ku flitet për presidentin, letë keni mund një vrejtë se kompetentët e presidentit Kosovës tani në Kushtetutë, endë të pandrëshuar një aftë të mëdhaja, hoxët të mëdhaja, a i ka 30 kompetenca. Nga këto kompetenca, vetëm gjysma janë tipike përfaqësuese, apo tipike për president parlamentar, shumë që i ka dhe presidenti Macedonisë, presidenti. 15 tjera jënë kodgjët avancume, ma dje ato jënë edhe ekzekutive, pa zamës një kompetenci ku thotë që ozhesme politike në jasme. Kër në këtë fush ka kompetenca edhe kryeministri, edhe kryeministri që dhe t'i jebë logari ministri, që dhe është ministri punëve të jasme. Pasta i ka kompetenca për të ratifiku marrëveshje ndërkombëtare, që datë pare nuk i nështrohet ratifikimit në parlament, dhe një varë kompetenca është duke qenë edhe autoritet në gjyqësorët, autoritet në emrimin e varcëve të institucionëve më të larta, dhe kjo pozitë aktuale nuk është tipike parlamentare. Po edhe kërë është kërë kushtetuta, ekziston një përzirje disa elementeve semi-presidenciale, apo gjysmë presidenciale.
Stalin e këtë reformë kushtetuse, nuk kemi ide që të lisin kompetencët e presidentit. Para së më tepër, më shumë ka disponim që t'i zvogljojnë. Por, komisioni është interesuar që t'i regulloj mirë ato kompetenca, që mos kemi konkurencë për leadership në Kosovë. Sepse do t'kemi dy personalitetet të fuqishme të zgjedhura nga populli. Kryeministrin, që vjen në bazë regullave parlamentare, që është fitusi zgjedhjeve, dhe që është lideri i mazhorandës, dhe presidenti, që tani nuk është produkt i parlamentit, i marrëveshjeve politike, po është produkt i votës së popullit. Detyra e komisionit nuk do të përfundojë nëse ne nuk bëjmë mirë precizimin e kompetencave, që mos ketë krizë në vendimarrje. Në shumë vende kushtetut thuhet presidenti e emnon pas marrjes së pëlqimit nga kryeministri. Në disa vende thuhet propozon kryeministri vendimin e merr presidenti. Këto janë kompetenca duale që jo gjithherë funksionojnë mirë kushtetut. Para mendonin nëse kemi një kryeministër në parti politike dhe kemi një president që është në parti politike fare. Apo është i një parti e tjetër politike. Atëra do të thotë se vendimarrja do të bllokohet sepse ata nuk janë të një lidhje politike. Dhe komisioni është duke bërë një studim, ne kemi angazhuar të disa juristë eminent amerikanë që janë pjesë e procesit, gjyqtarë të gjykatave supreme, që kanë qenë pjesë e procesit edhe kur i kemi hartuar kushtetutën. Jemi duke bërë një studim të nenit 84, nenit kryesor të kushtetutës, që regulon kompetencat dhe ndarjen e kompetencave midis presidentit dhe midis kryeministrit. Ideja jonë është kjo. Ajo që është tipike për regjimet parlamentare të ngjerë si kompetencë dhe fuqi politike e kryeministrit. Urgjencia politike e vendit, reformat ekonomike, reformat sociale, investimet, janë kryesisht punë që duhet i kryu kryeministrit sepse ai edhe i ka fituar zgjedhjet me qato premtime, apo me qato për reformat, reformat që më në arsim, reformat në ekonomi, dhe aje është legitim që t'i vëzheqë. Por, aje që është e karakterit qytetror, e interesit përgjithshëm, barazisët gjitha komuniteteve, barazisët gjithë qytetarëve, aje të jetë i kryeministrit, dhe ne do të punojmë do sa në vitin arsëm, sepse kjo reformë kërkon një mandat shtesë të komisionit, do të punojmë që ki regulojmë ato kompetenca në mënyrë që vendi ynë asë njerë mos të blokohet, jo vetëm në qeshje të zgjedhjes së presidentit, po edhe në qeshje të vendimarrjes politike. Se fundi të shrejkjo të kësoj se kushtetuta jonë për pjesë rralën e kushtetutave kogjot e ngurta, vydeni që kemi kushtetutat ngurta, cilat ndryshojnë fështira, po vërkojnë konsensus, dhe për qëpar do miratimit të pjene ndryshimeve, neve në duhet në tri loj konsensus në parlament. Fillimisht në duhet konsensus i prej 2/3 të shumicës, është vjaza kënë shështirë me ndërtu konsensus e prej 2/3 në një parlament në këtë konfiguracion politik. E dyta duhet kemi edhe konsensusin e pakicave, sepse këto ndryshime do të miratohen edhe me 2/3 të pakicave. Sigurisht keni të gjukur këtë mekanizme në ri, që kemi në Macedoni, kemi në Kosovë, që quhet shumica e dyfisht, apo ka marrën e popularizum shumica e valenterit. Basë juristit francesi, për herë pare ka promovu këtë mekanizm në Macedoni. Francesa valenterit ka qenë një nga autorët e marrëveshjes e orë, dhe e ka paramendu këtë si instrument e mbrojtës e pakicës nga votimi shumicës, dhe këto ndryshime që ne e gradisim kërkojnë edhe pështetën në 2/3 të pakicës, dhe në fund, duke qenë që jemi në nivel me një pavarësi të rikëshyru, ku kemi autoritete civile ndërkombëtare që janë në monitorim të pavarësisë, në monitorim të implementimit të pakus atisarë, këto ndryshime kushtetuese do të miratohen vetëm kur që të vikohen nga përfaqësuesi prezente civile evropiane, siç ka qenë edhe rasti me kushtetutën, dhe kur sigurohet se ato ndryshime nuk prekin elementet të pakus atisarë. Nëse gjithçka shkon sipas planit, dhe ne jemi të sigurt se të shkojë sipas planit, sepse kemi punuar me një konsensus të gjerë, kemi marrë një përkraje shumë të gjerë të qytetarët, komisioni po mbështetet shumë edhe nga partitë politike, dhe me pa fije modestie mund të them që është puna më konsensuale që po bëjmë si parlament, më transparente. Atëherë parashikoj që në muajin mars, do të jetë janë të miratuar këto amandamente, edhe ligji elektoral, dhe në vjeshtën e vitit arsëm, qytetarët e Kosovës për herë të parë do të kenë mundësi që të votojnë për herë të parë për presidentin, që do të jetë edhe një sfidë për demokratinë në Kosovë, duke qenë që majtja e zgjedhjeve presidenciale është një sfidë shumë më e rëndësishme,
pas më parë kur dihet në zgjedhjet e fundit ne kemi pas probleme, probleme serioze edhe me integritetin e sistemit zgjedhor. Por do të jetë një sfidë ku qytetarët e Kosovës do të mund të konfirmojnë që janë të denjë për të ndërtuar një sistem demokratik sipas modeleve më të larta evropiane. Faleminderit për vëmendje dhe do të dëgjojmë. Thank you, Professor Brian. I've made some points, but I think we will go with the presentations first and we'll start the discussion, and after we have heard from all the three members of the Commission, we'll continue with Professor Jusuf Osmani, Member of Parliament as well. Faleminderit shumë, student nderuar, colleague professor, dear professors and friends. I'll be speaking in Albanian, if that's okay as well. For the sake of my colleagues and the majority here. Unë, në fakt, do t'i përmendi disa qështje pak më provoku, se që me provoku debati këtu. Jam shumë e lumtur që shumë prej studentëve të mi janë këtu prezent me cilët me lëndën e drejta kushtetuese e kemi diskutu shumë prej gjërave dhe shumë prej atyre që janë diskutu në klasë si zgjidhje për Kosovën që nuk kanë funksionu tani më këndryshohen. Unë po e përmendit në qdo debat, në qdo vend që po shkojmë bashkë me profesor Bajramin, po aktin që në vitin, para vitit 2010, në partë kur është hartu kushtetuta e Republikës së Kosovës, një zëri qytetarët në qdo vend që kemi shku, ma dhe propozimet që i kemi marë për mes postës elektronike, kanë qenë me propozimin që presidentit të zgjidhet drejt për drejt. Në atë kohë partit politike nuk i dëgjuan qytetarët, dhe natyresht që u dëshmua që kanë gabuar shumë, sepse metoda e zgjedhjes në parlament s'po aku gjatë kësaj periudhe nuk ka funksionuar në Kosovë, sepse ka qenë vështirë që me ndërtu atë konsensusin politik për cilin u përmend më herët. Mirë po, më po përmendi disa prej çështjeve që po ndryshohen dhe do t'ju njoftoj çfarë alternativa i ka për momentin komisioni, në mënyrë që ju t'na tregoni çka mendoni që është zgjidhja më e drejtë. Çështja e parë që kemi diskutuar ka qenë mosha. Kemi qenë mes moshës 18 vjeqare, pak i ri me qenë president, apo e re. Mirë po ka kushtetuta që e parashojnë një gjithë të tilë, madje në rajon. Ju e dini që e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, kushtetuta në Republikës e Kosovës garantohet qysh nga mosha 18 vjeqare. Dhe ka pas mjaft jurist që thonin po me qenë se kjo e drejt po garantohet, atëherë pse po ja kufizojmë ne vetëm postit presidentit që mu zgjedhë në atë moshë, kur deputeti mundet moshën 18 vjeqare apo edhe gjitha postet tjera. Ma dje dhe kryeministrin që fse do një parti me propozu mundet në atë moshë me qenë, sepse nuk ka kufizime. Mi po për postin e prezidentit kemi të bëjmë me postin më të lartë për përfaqësues shtetit. Dhe natyrisht që në shumicën e shteteve ka kritere shtetës. Pra ndaj ne duhet të prekim pak edhe atë njenin kushtetut ku thëtë se cilje që ka moshën 18 vjeqare mund të zgjedhet apo të zgjedhë. Dhe të themi përveçin që fse parashjet ndryshe në këtë kushtetut që pas taj neve dhe në lën apsir që në rastin e presidentit të caktojmë një mosh tjetër. Pra ndaj, kryesisht debati ka qenë mës moshës 35 dhe 20 vjeqare dhe pse kjo 5 vjeqi nuk është një dalemi madh, mu që kam ka befasu shumë është që të rinjt në shumë vend dhe thonim pse se keni lën 20 vjet. Në pak të arsua kryesore pse ne si komision e kemi favorizu alternativën për 35 vjet, që shka qenë edhe deri tani, është popullata shumë e re e Kosovës, në mënyrë që një kategori jashtëzakonisht e madhe e popullit ton mos jetë jashtë këtij procesi dhe të lejohet të kandidohen s'po aku, nëse vërtet e dëshmojnë para qytetarëve se posedojnë vlerat e nevojshme për ta kryer këtë për ta udhëhequr këtë pozitë, natyrisht që do t'i marrin votat. E dyta ka qenë nëse kandidati ka nevojë të jetë i lindur në Kosovë. Ky është një opsion që nuk është përkrahur atë shumë komision, sepse ju e dini që kemi një diasporë të madhe, kemi njerëz që kanë jetu, jashtë një kohë gjatë, fëmijët e tyre kanë lindë atje, kemi një popullat që ka lëviz shumë gjatë dekadave të kaluara, dhe mënyrë që ky grup aq i madh, që nga njëherë po konsiderohet të jetë edhe gati sa gjysma e tashme e popullit në Kosovë, të mos përjashtohet tërësisht, thjesht për shkak se lindja nuk ka ndodhur në territorin e Kosovës. Pastaj e kemi diskutuar nëse është e domosdoshme që të ketë pas banim të përhershëm në 5 vitet e fundit, në 10 vitet e fundit apo 5 vite brenda 10 viteve të fundit. Kjo si opcion i tretë që është pak më liberal, sepse prapo edhe njerëzit kanë lëviz shumë,
edhe që mos më kufizu që në qëfë se s'ka qenë dikush strikt 5 vitet e fundit në Kosovë, atër mos me ju leju me kandidu. Edhe pse KQZ-ja janë në një pak që kanë me pas fështirë me ditë qysh një ledhë ato 5 vite në 10 vitet e fundit, 10 ditë ka qenë Kosovë, 12 ditë jashtë, pas ta ju këti pra në Kosovë, në aspektin teknik ka me qenë fështirë me dëshmu këte, por jemi dhe me thënë mes këtyre alternativave. Një qështje tjetër që jemi po ashtu në ka zgju debatën media është qështja e dy shtetësisë. Ne kemi një numër të madhë të qytetarve që posedojnë edhe pasaport në një shteti tjetër. Pa djema dje dhe mesin e ju i kam jaftë prej tyre. Arsyeja ka qenë kryesisht për shkak se gjatë viteve 90-ta, si të mos përve të vjeta edhe manjërët, shumë prej qytetarve tanë kanë qenë të detyruar të jetojnë jashtë vendit dhe me djerë se kanë fitu të drejtën në dy shtetësi. Tani shumë prej tyre jetojnë në Kosovë, punojnë në Kosovë, kanë atribute intelektuale dhe kanë vërtet vlera që ka do të apërfaconi në Kosovë njërë zakonisht mirë. Pyetja është, jo në qëpse në momentin kur kandidohet a ka drejt a mbaj dy shtetësi. Natyrisht që ajo e drejt absolutisht nuk mund t'i mohohet askujt. Edhe në qëpse dikush i ka 3 apo 4 apo 5 shtetësi, gjë që mund të ndodhë, edhe atëherë u lejohet të kandidojnë. Mirë po qka në qëpse një nga ata kandidat që e mbaj shtetësi në shteti tjetër zgjidhet president. A ka nevoj që të heqë dorë nga shtetësia e dytë para dhënjës së betimit? Kjo është pyetja kryesore. Ne kemi dëgju argumente dhe kundër argumente në çdo qytet të Kosovës, madje edhe nga antarët të komisionit. Ka prej atyre që thonë që duhet të hiqet dorë nga shtetësia e dytë për arsye se shtetësia natyrisht është diçka që krijon edhe të drejta dhe detyrime, pra krijon obligime juridike ndaj një shteti tjetër. Mirë po ka edhe prej atyre që thonë që nuk do të duhej të mohoj aja drejtë, sepse drejta në shtetësi mbi gjitha është e drejtë që garantohet me kushtetutën e Kosovës, dhe nuk do të ishte diçka që mund të pengoj presidentit që të kryjë detyrën e vetë. Madje ne e dim, kemi një diaspor të fuqishme, kemi njështë profesor, doktor, intelektual që jetojnë njështë, dhe atje, ata ka njërë në apojnë, po ju aja dini që faktikisht ndjenjat patriotike vetë shumë fishohen kur jeton jashtë vendit edhe nuk do të thotë që nuk do të me gjithë qenjen e vetë nuk do t'i përkushtohet punës për Kosovën. Pra jemi në këtë dilemë për kundër debatit që e patëm gjatë me qytetarët, prapë se prapë kemi një dilemë dhe si komision kemi vendosë që t'i drejtohemi edhe komisionit të Venecias, që është një komision brenda Këshillit Evropës dhe japë këshilla për të gjitha shtetet që janë duke bërë ndryshime apo hartimin e kushtetutës. Pasi ta marrim mendimin nga këtë komision, natyrisht që do ta kemi më të lehtë të marrim një vendim përfundimtar. Për mandat kemi vendosur që të mbetet 5 vjet, në mënyrë që mos koincidojë me zgjedhjet parlamentare, sepse do t'i kemi dy institucione të ndara. Dhe kjo në një mënyrë do të forcojë atë sistemin e checks and balances për cilin ju me siguri pothuajse se cilin lëndë të keni dëgju. Dhe është çështja e zaventësimit presidentit. Edhe unë jam shumë kurioze me dëgju çka mendoni edhe ju. Gjithsesi mendoni që është e drejtë të mbahet sistemi që ka qenë deri tani, të thotë që në rast se presidenti vdes, shkarkohet, jap dorëheqje apo është i smur për shkak që shëndetësore nuk mund ta kryej punën e vet brenda një kohe, a duhet të kemi ushtrues detyre, do të thotë kryetarin e parlamentit, që ka qenë deri tani? Apo ta paraqesim institucionin e zëvendës presidentit, që është shambull shtetet të bashkurat Amerikës, një sistem cilin gjithë e dim, po edhe sisteme tjera. Edhe këtu ka argumente, kundra argumente për të dyja zgjidhjet, kështu personalisht s'po aku mendoj që sistemi ushtrusit të detyres, ndoshta s'po aku ka jashtë nuk është treku që ka kriju problemet mdoa, mirë po, nuk kryon stabilitet institucional. Në shumicën e rasteve, kryetari parlamentit dhe presidentit do t'jenë nga dy partitë ndryshme dhe do t'kemi situata kur partia kryetarit parlamentit, të cili zakonisht ka një pozitë seniore në partinë e vetë, do t'provoj të kryoj qëpar do situate, qofti në cendë shkarkimit presidentit, apo diçka tjetër tjesht që ta mërë të heqen ati institucionin për 6 muaj. Dhe qka ndohë gjatë ati në 6 muajve? Ndohë që mund të ketë lirime apo faljet kërgosurve, ndodhë që mund të ketë emrimet ambasadorve ndryshem të talë të trupës diplomatike, ndodhë që mund të ketë emrim gjyqtarëve me qindra brenda disa ditve pas parasysh kriteret,
dhe mbi të gjitha e kemi një person politik, një person që ka pozitë seniore politike në një parti në institucionin e prezidentit. Dhe i gjithë qëllimi këtyre ndryshimeve është që të hiqet ajo ngjyrosja e tepërt politike e institucionit prezidentit, sepse ne do të kërkojmë në momentin kur zgjidhet presidenti që të hiqë dorë nga të gjitha funksionet që i ka në parti politike. Dhe në qëfë se kemi një kryetar parlamenti që e merë atë pozitë, natyrisht që nuk do të mund të asigurojmë një gjithë të tilë. Ndërsa me institucionin e zëvendës presidentit për kundra saj që ka shumë zëra që tojnë që kje forcën sistemin presidencial, apo që në drejka ti sistemi, unë mendoj që kjo nuk do të domosdoshmërisht që i shtohen kompetencat institucionit presidentit. Kjo thjesht krijon stabilitet institucional, sepse në rast se ndodhin ato raste që i përmenda me herët vdekje, shkarkim apo diçka tjetër, automatikisht postin e presidentit e merr zëvendës presidentit. Dhe nuk kemi zgjedhje çdo 6 muaj thjesht se dikush i qen një president në gjykatë kushtetuese apo ndodh diçka e kam fjalën nga aspekti i vdekjes apo dorëheqjes apo diçka e ngjashme. Megjithatë ne jemi të interesuar me dëgju edhe mendimet e juaja, natyrisht që ju keni pas shumë lëndë ku jenë trajtu këto qështje. Unë nuk përshkoj ma gjatë, në njërë që të këtë hapsire dhe kolegja Suzana për disa prej qështje, sepse ka shumë qështje tjera, dhe të ndesha ta përmend që përveç amandamenteve kushtetuese, si që ta profesor është duke u harruar edhe ligji për zgjedhjen e presidentit, është një ligj shumë voluminos. Unë me zi po presë që edhe bashkë me studentët me diskutu, sepse tash në 28 në torë do të filloj edhe drejta kushtetuese dhe lëndë të tjera që kanë të bëjnë me aspektet ligjore, kështu që do tjetë një ligj që në detaje të përcaktoj procedurat e procesit zgjedhor, dhe vëdhëm nga momenti kur shpallën zgjedhjet, deri në momentin kur presidenti zgjedhur e japë betimin. Me kash po e lëmë, natyrisht që me zi po presim i dëgju edhe pyetjet edhe komentet e juja.